Erjon Veliaj është një ndër kryebashkiake që prodhon tender nga më absurdat dhe më të shtrenjtat. Në nivellet e larta të absurdit dhe vjedhjes, qëndron dhe tenderi i fundit i firmosur nga kryebashkiaku. Bëhet fjalë për prokurimin me objekt, shtëpiza strehimi për kafshët e ndacak, i cili është hapur nga Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, institucion në varësi të Bashkisë Tiranë. Puna për këtë tender do të zgjasë 20 ditë dhe do shpenzohen 336 milion lekë me TVSH, sepse kaq ka kërkuar fetusi, Inerti SHPK, firma e cila përfitoi tenderin, edhe pse kishte oferta të tjera më të lira me vlera 260 apo 270 milion lekë, por sikur ndodh gjithmonë, Velia shkon tek oferta më e shtrenjtë. Ndërkohë në dokument thuhet se do të blihen 86 shtëpiza për qen, sipas modelit, një me dimensione 250x150 cm, lartësia 200 cm, strukturë metalike, rrethuar me rrjet e teli, mbules llamarine. Do të ketë kolibe për qen prej druri, me dimensione 60x130 cm. Në këto shpjegime, mungojnë dy elemente rëndësishëm. E para, ku do ndërtohen këto shtëpi, nëse përfshihen edhe njësitë e tjera, apo vetëm Tirana. E dyta, sa do të kushtojë një shtëpi sipas modelit. Por nëse llogarisin fondit 336 milion lekë për 228 kolibe, i bie 147.543 lekë një kolibe. Kaq para Veliaj nuk po ua jep si bonus qira e personave që ju prishin shtëpitë për aferat e rrugëve. Ndërkohë, vlen të kujtojmë se një vit më parë, JOQ ka denoncuar se si Velia i vriste ose helmonte qente ndacak, ndërsa tani po mendon të ndërtoj kolibe luksi. Kujdes, e gjithë zona e liqenit është helmuar, shumë qen kanë vdekur dhe vazhdojnë a vinë njoftime për qen të tjerë, shkruante një vit më parë Ars Albania në Instagram, dhe pavarësisht denoncimit në media asnjë reagim dhe asnjë mas nuk u mor nga Veliaj. Gjithçka kërkon të bëj tani është propagandë për vëmendje dhe vota. Natën i helmon dhe para zgjedhjeve për të kapur votat e animalistëve, u ble qenve kolibe nga 1 milion lekë. Zonja dhe zotërin, për para jush, kryebashkiaku më hipokrit që ka patur ndonjëherë vendi, Erjon Veliaj.